orës 15 këtu në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. E njëjta gjykatë që e la 2 herë në burg orest sotën, sot e liroi përkundrejt garancisë. Edhe më herët i arrestuari me 863.000 euro dhe 2 patentat e Tahirit kishte ofruar garanci pasurore, por i ishte refuzuar. Sota do vijojë të jetë në akuzë të gjendje të lirë, ndërsa paratë që ju kapën do të qëndrojnë të bllokuara. Investimet në ekonominë shqiptare po ulen nga të gjitha drejtimet, investimet e huaja, ato të qeverisë dhe të vetë biznesit. Që pritesh sa ka ende të tjera në qarkullim. Njësoj si në vitin 1997, natën e ndërrimit të viteve, një adoleshent humbi jetën nga një plumb qorë, ndërsa në Laç, Shkodër dhe Tiranë është festuar duke qelluar me armë në ajër. Dëbore dhe erëra të forta kanë goditur shumë vende evropiane, përpasoj janë disa viktima, ndërsa një numër i madh fluturimesh ajrore janë pezulluar. I ftohti me 10 gradë nën zero goditi dhe Shtetet e Bashkuara, ku më ftohtë se në Mars, ndërsa në Shqipëri ka rrezik po godet Europën. E njëjta gjykatë që e la 2 herë në burg orest sotën, sot e liroi përkundrejt garancisë. Edhe më herët i arrestuari me 863.000 euro dhe 2 patentat e Sajmir Tahirit kishte ofruar garanci pasurore, por që i ishte refuzuar. Sota do të vijojë të jetë në akuzë në gjendje të lirë, ndërsa paratë që ju kapën do të qëndrojnë të bllokuara. Pasi u mbaj 2 muaj në paraburgim për t'u hetuar, orest sota u la i lirë ditën e ditëlindjes, me detyrimin për t'u paraqitur pranë organeve të hetimit 2 herë në muaj. E njëjta trup gjyqësore e apelit për krimet e rënda kishte refuzuar 2 herë të tjera, madje së fundmi edhe më 26 kërkesën e avokatëve të riut që këmbgulën ndryshimin e masës së sigurisë. Gjyqtarët e apelit për krimet e rënda Saida Dollani, Sokol Binaj dhe Femi Petku pranuan ndryshimin e masës përballë garancisë pasurore prej 5 milion lekë të reja. Kjo garanci financiare e familjes së Sotës do të qëndrojë ngrirë për llogaritë të shtetit derisa të marrin rrugë hetimet ndaj 25 vjeçarit. Por avokati i tij Fatmir Braka këmbgul se i riu është i pafajshëm, përderisa shuma prej 863.000 euro të gjetura në makinë burojnë nga bizneset e familjes. Siç rezulton nga hetimet e deritanishme, orest sota nuk është pyetur ende nga grupi i hetimit, ndërkohë që familjarët kanë depozituar në prokurori faturat financiare të bizneseve të tyre, duke bashkangjitur edhe faturat me kompanin Kurum. Nga ana tjetër, biznesmeni Lefter Sota ka pohuar se shuma prej 863.000 euro që ju gjetën të birit do t'i dorëzoheshin kompanisë Kurum si një formë garancie për blerjen e disa tonëve hekur. Ndërkohë që pas qëndrimit të prokurorisë se kjo shumë kishte dyshime se i përkiste ish ministrit të brendshëm, në gjykatën e apelit përfaqësuesi i akuzës u tërhoq nga ky version, duke mos komentuar asgjë mbi dyshimet. Më herët, gjykata e krimeve të rënda hoqi edhe masën e ndalimit për të dalë jashtë Shqipërisë për ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri, duke i kthyer në këtë mënyrë edhe pasaportën si dhe kartën e identitetit. Burimet thonë se prokuroria e krimeve të rënda nuk ka vendosur ende se kur do ta therrasë ish ministrin për ta pyetur, i cili para gjyqtarit paraprak u shpreh në dispozicion të hetimeve. 3 shqiptar dhe 1 gjeorgjan janë arratisur nga qeliti e paraburgimit në Athinë pak pas mesnate. Fatmir Marena, 26 vjeç, i arrestuar për vrasje dhe 2 bashkombas të tjerë të arrestuar për trafik lëndësh narkotike, gjendeshin në ndërtesën e paraburgimit në pritje të vendimit të gjykatës. Ata kanë sharruar hekurat e dritareve dhe me anë të çarçafuve kanë mundur të arratisen. Duke parë shqiptarët, 1 gjeorgjan që gjithashtu ndodhej në paraburgim me akuzën e vrasjes, i është bashkuar arratisjes, por policia ka arritur ta arrestojë sërish, ndërkohë që vazhdojnë kërkimet për shqiptarët që mund të jenë fshehur në zonë. Ministria e Drejtësisë ka proceduar për ndjekje penale 12 punonjës të burgut të Shënkollit në Lezhë. Shkak për këtë procedim është bërë një foto e publikuar nga vetë të dënuarit në rrjetet sociale,
ku shfaqeshin duke festuar Krishtlindjen me pije dhe sende që janë të ndaluara të futen në burgje. Nga verifikimet e kryera ka rezultuar se punonjësit e proceduar jo vetëm kanë lejuar futjen e sendeve të ndaluara brenda regjimit të burgut, por nuk kanë vepruar as për të ndërprerë situatën e paligjshme që ishte krijuar. Për këtë arsye, ata janë denoncuar për veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe mosmarrjen e masave për ndërprerje të gjendjes së paligjshme. Paralelisht me procedimet penale ndaj 12 punonjësve, ka nisur edhe procedura disiplinore sipas detyrave që duhej të kryheni. Nisma e policisë për dorëzimin vullnetar të armëve të zjarrit nuk dha rezultatet që priteshin. Rezultojnë 1555 armë të dorëzuara, ndërsa ka ende të tjera në qarkullim. Njësoj si në vitin 1997, natën e ndërimit të viteve, një adoleshent humbi jetën nga një plumbë qorë, ndërsa në Laç, Shkodër dhe Tiranë është festuar duke e qelluar me armë në ajër. Kështu festohej në natën e ndërimit të viteve 1997-1998. Këto janë pamjet e qytetit të Beratit, pothuajse njësoj kanë qenë të gjithë qytetet shqiptare në ato kohë të errta për vendin. 2 dekada më vonë sërish në Shqipëri festohet me breshëri armësh. Të vrarët nga plumbat që binin si shi nga qielli në 1997 raportoheshin çdo ditë, por zakoni i vjetër nuk është harruar. Një 16 vjeçar në Laç humbi jetën në tarracën e banesës nga një plumb qorr, por sipas burimeve nga policia, të shtona me armë janë konstatuar në të gjithë qytetet e vendit. Madje në kryeqytet plumbat shkaktuan edhe probleme me energjinë elektrike, pasi goditën linjat e tensionit. Por edhe nisma e policisë për dorëzimin vullnetar të armëve duket se ka dështuar për t'i dhënë fund këtij fenomeni. Deri në prill të 2017-s rezulton të jenë mbledhur një numër shumë i vogël armësh, krahasuar me ato që dolën nga depot e ushtrisë në 1997. Për këtë, policia e shtetit kërkoi që amnistia të shtyhej deri në fund të dhjetorit që lan pas, por për arsye të paqarta parlamenti nuk e miratoi, ndonse Komisioni i Sigurisë Kombëtare dha pëlqimin. Po ashtu nuk u mor parasysh as propozimi i deputetit Paulin Stërkaj që çdo familje që dorëzonte një armë t'u jepi në këmbim një laptop. Investimet në ekonominë shqiptare po ulen nga të gjitha drejtimet. Investimet e huaja, ato të qeverisë dhe të vetë biznesit, në 2017 zbritën në 3.8%. Ngadalësimi i kësaj periudhe është treguesi se ekonomia mund të ketë hyrë në një periudhë të gjatë ngadalësimi. Ngadalësimi i rritjes ekonomike në tremujorin e tretë vitit të kaluar është rezultati zbejës së investimeve në ekonominë shqiptare. Të dhënat zyrtare nga Instituti i Statistikave tregojnë se në gjysmën e parë të vitit 2017, investimet u rritën me ritme shpërthyese gati 13% krahasuar me një vit më parë. Por në tremujorin e tretë, ato u rritën vetëm me 3.8% duke frenuar momentin pozitiv të ekonomisë. Por pse investimet e reja në ekonomi kanë nisur të ngadalësohen? Shkaqet duken të lidhura me strukturën e tyre. Në një ekonomi, investimet vijnë kryesisht nga 3 burime. Ato janë investimet e kompanive të huaja, shpenzimet kapitale të qeverisë dhe investimet e biznesit vendas. Të dhënat zyrtare tregojnë se në tremujorin e tretë investimet e huaja ishin thuajse në të njëjtat nivele me vitin e kaluar. Madje pritshmëritë janë që gjatë këtij viti ato të bien për shkak të përfundimit të gasjellësit TAP dhe kaskadës së Devollit. Parashikimet janë të zymta edhe për burimin e dytë, atë të investimeve publike, teksa qeveria është angazhuar të ulë borxhin. Kjo bën që burimi vetëm për investimet të reja në ekonomi të mbetet biznesi vendas. Por a mundet që biznesi vendas të rrisë investimet në ekonomi? Sipas Bankës së Shqipërisë, kredia për ekonominë, burimi kryesor i financimit për investimet e reja, vazhdon të mbetet në ngërç. Në këto kushte, ngadalësimi në tremujorin e tretë më shumë se rastësor është një paralajmërim, që sinjalizon se investimet mund të kenë hyrë në një periudhë afatgjatë ngadalësimi. Ish minierat e dikurshme të Bakrit në Spaç, ku detyroheshin të punonin si sklever të dënuarit politik, vjen në funksionim sërish, tashmë edhe me një impiant modern të përpunimit. Fabrika përfundoi ndërtimin dhe në shkurt ose mars nis aktivitetin. Miniera e Bakrit në Spaç, e cila gjatë regjimit komunist shfrytëzohej me punën e ish të burgosurve, është reaktivizuar sërish. Kompania turke TT Albania, e cila ka me koncesion industrinë e Bakrit në Shqipëri, ka përfunduar ndërtimin e fabrikës së pasurimit të Bakrit në Spaç përmes një investimi i cili vetëm në fazën e parë ka kushtuar mbi $11 milion. Sipas projektit, fabrika ku do të punësohen mbi 300 vjet pritet të fillojë nga puna në shkurt ose në mars të këtij viti. Aty do të pasurohet bakri nxjerr nga miniera pranë ish burgut famkeq.
Projekti i kompanisë parashikon që në minierën e Spaqit të prodhohen rreth 19.700 ton koncentrant bakri në vit për 10 vitet e ardhshme. E gjithë kjo sasi bakri do të pasurohet në fabrikën e sapo ndërtuar, një proces i cili rrit vlerën për eksport duke sjellë më shumë përfitime për ekonominë vendase. Spaqi është miniera dytë më e madhe e bakrit në Shqipëri pas asaj të Munellës. Ajo është ngritur në vitin 1954 dhe gjatë periudhës së regjimit komunist është shfrytzuar përmes punës së të burgosurve. Studimet e fundit tregojnë se kjo minier ka një rezervë të shfrytzueshme bakri prej 2.8 milion tonësh. Gjatë viteve të fundit, industria e bakrit është përballur me probleme për shkak të rënies së ndjeshme të çmimeve si pasojë e krizës globale. Por me rikëmbjen e ekonomisë botërore, industria minerare duket se ka nisur të rigjallërohet. Edhe për gjatë vitit 2018, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike do vijoi skemën e pagesës me këste të faturave të prapambetura. Skema parashikon pagesa 2.800 për familjarët dhe 1.200 për klientët me status të veçantë. OSHE do të aplikojë edhe për 2018 skemat lehtësuese për klientët debitor. Aktmarrëveshjet do të jenë funksionale për të gjitha kategoritë, duke nisur nga familjarët dhe shtresat në nevojë e deri tek bizneset. Një skem prej 2.800 lek në muaj për klientët familjarë dhe 1.200 lek për klientët cilët kanë një status të veçantë. Ndërkohë dhe për bizneset dhe subjektet e tjera të cilët kanë detyrime të prapambetura gjërë në 31 dhjetor 2016, si dhe nuk kanë respektuar aktmarrëveshjet aktuale, mund të rikompozohen dhe të rifuten në skem aktmarrëveshjes sipas një formati me 12, 24, 48, 60 dhe 84 këste. Aktmarrëveshjet e OSHE-s funksionojnë duke paguar faturën aktuale, detyrimet e vitit të fundit dhe këtyre i shtohet kësti për borxhet e para 2017-s. Synimi parsor është që njëkohësisht me shlyerjen e detyrimeve të vjetra të paguhet dhe në kohë reale fatura e vitit 2018 si dhe të gjithë detyrimet e vitit 2017, pra një mekanizëm i ndjekur për të reduktuar në maksimum detyrimet e prapambetura ndaj operatorit të sistemit shpërndarjes. Që kur nisën skemat lehtësuese të OSHE-s për mbledhjen e borxheve janë firmosur 400.000 aktmarrëveshje, nga këto 120.000 janë në proces, ndërkohë që me shtyrjen e afatit në skem pritet të futen edhe 20.000 abonent. Ambasadorja e Kosovës ishte në darkën e organizuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për përfaqësuesit e vendeve që i dolën në krah në Organizatën e Kombeve të Bashkuara për Jeruzalemin, por jo Shqipëria e cila votoi kundër. Presidenti Trump i ka drejtuar një mesazh falënderimi ambasadorëve dhe u ka mbështetje për vendet e tyre. Diplomacia në njërin anë, fshikullima në tjetrën. Duket se votën e Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, Trump dhe ambasadorja e tij në Kombet e Bashkuara Nikki Haley e kanë marrë shumë seriozisht. Sinjalet që ajo po dërgon në fakt janë të qarta, që nga paralajmërimet e lëshuara përpara votimit në muajin dhjetor e deri tek pritja e organizuar me të ashtu quajturit miq të Amerikës, ku ishin ftuar vetëm vende të cilat votuan kundër apo abstenuan në rezolutën që dënonte njojën e Jeruzalemit nga Washingtoni si kryeqyteti i Izraelit. Konsulja e Kosovës në New York Teuta Saatçia ishte e pranishme në event ku nuk është ftuar nga ana tjetër ambasadore e Shqipërisë në OKB Besiana Kadare, e ana shkaluar për shkak se Shqipëria ishte një prej vendeve që votuan në favor të rezolutës. Saatçia ka postuar në faqen e saj në Facebook edhe mesazhin video të presidentit Trump për të pranishmit në këtë pritje, të cilët ai i falenderon për mbështetjen. U tregon se me partner të tillë do të vazhdoj bashkëpunimin e në fund i përcjell dhe urimet e vitit të ri. Nga 128 vende të botës që votuan rezolutën muajin e kaluar, 9 i thanë asaj jo dhe 35 të tjera abstenuan. Haley kërcënoi në atë rast do të kufizonte kontributin e SBA-s në Kombet e Bashkuara. E tha se vendi i saj nuk ka për të harruar ditën kur e veçuan për ta sulmuar në asamble. Të martën presidenti Trump shkroi në Twitter se tani që palestinezët nuk janë më të gatshëm të flasin për paqen, ai nuk sheh ndonjë arsye pse duhet të vazhdoj pagesat masive të ndihmave për tanët e ardhmen, duke lënë kështu të kuptohet se kërcënimet ndoshta mund t'i bëjë realitet. Analistët në Prishtinë presin zhvillime në vetëvendosje. Me dhënien e vendimit për deputetët që hodhën gaz lotësjellës, pritet të mblidhet kryesia e partisë që do të diskutojë lëvizjet e fundit për fshirë dorëheqjen e kryetarit Visar Ymeri. Tërmeti vetëvendosjes sa vjen e thellohet duke lënë udhkryq forcën politike të përballur prej muajsh me probleme të brendshme. Ndasit në radhët e saj thellohen akoma më shumë me dorëheqjen e parevokueshme të nënkryetarit Ardan Sejdiu nga të gjitha pozitat e tij drejtuese. Të martën, të njëjtën gjë bëri edhe kreu i kësaj lëvizje e Visar Ymeri, duke cituar si arsye pikërisht përçarjet e kohëve të fundit dhe pamundësinë për të ndikuar në ndalimin e tyre.
Situata e krijuar i ka shtyr ekspertët të hedhin idenë një ndarjeje të mundshme të vetëvendosjes dhe krijimin edhe të një partie të re socialdemokrate. Për analistin Astrid Gashi, përçarja e vetëvendosjes zbulon premisat e krijimit të një partie të re. Sipas tij, ende nuk dihen pasojat në elektorat, pasi varet se si do të pozicionohet Shpend Ahmeti. Në muajin dhjetor, kjo lëvizje shpalli zgjedhjet e brendshme për kryetarin e ardhshëm të saj, ndërsa përballet sot me krizën më të rëndë që prej krijimit të vet. Mjaft opinionist ndajnë bindjen se kandidati më i fortë për drejtimin e vetëvendosjes është pikërisht njeriu që e themeloi atë, Albin Kurti. Kryesia e vetëvendosjes ndërkohë mbajti mbledhjen e radhës. I pari që doli nga mbledhja ishte kryebashkiaku i Prishtinës Ahmeti, i cili tha për gazetarët se në takim janë diskutuar dorëheqjet e anëtarëve të partisë, por ai vetë u detyrua të largohej më shpejt për shkak të detyrimeve në komunë. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj është përpjekur të frenojë spekulimet mbi pushimet e tij luksoze në Zvicër, duke thënë se ato i ka paguar nga të ardhurat e veta. Qëndrimi në Zvicër, në atë që cilësohet si fshati turistik më i shtrenjtë i botës, i ka kushtuar Haradinajt 7.000 euro, ose të paktën ai këtë pretendon. Shefi i ekzekutivit kosovar ka qëndruar së bashku me familjen në hotelin Carlton në St. Moritz. Bazuar në çmimet marramendëse të tij, pushimet e Haradinajt, sipas shtypit vendas, duhet të kishin kushtuar mbi 80.000 franga zvicerane apo 68.000 euro. Zyra e tij deklaroi se kryeministri nuk ka qenë me agjend shtetërore, por private dhe familjare, dhe se institucioni nuk ka patur asnjë kosto materiale. Më herët, ai pa deklaruar se në Zvicër kishin qëndruar vetëm një natë. Nisma e Berlinit mund të zëvendësohet me një tjetër nismë gjermane, ajo quhet Berlin Process Plus. 2018 do të jetë viti i fundit i ciklit të tanishëm të procesit të Berlinit. I nisur në verën e vitit 2014 si një nismë diplomatike e kancelares Angela Merkel, ky proces, kujton Deutsche Welle, ka ofruar një platformë unike që synon të rigjallërojë lidhjet shumëpalëshe mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe disa vendeve të Bashkimit Evropian. Austria, Kroacia, Franca, Gjermania, Italia e Slovenia, për të rritur bashkëpunime rajonal në fushën e infrastrukturës dhe zhvillimit ekonomik e për t'i dhënë impulse të reja perspektivës së antarësimit. Ky cikël do të mbyllet me samitin e Londrës në muajin korrik si shprehje e vazhdimësisë së angazhimit të Britanisë së Madhe ndaj Ballkanit Perëndimor edhe pas Brexitit. Por të gjitha palët e përfshira në procesin e Berlinit mendojnë se procesi duhet të vazhdojë e për këtë qëllim, Gjermania ka propozuar formulën Berlin Process Plus. Bloku i mëshon ide së punës deri nisë kualifikuar të këtyre vendeve, e cila po largohet drejt shteteve të zhvilluara europiane, Amerikës e Kanadas. Niveli i lartë i papunësisë në rajon, sidomos tek të rinjt, e shqetëson Brukselin. Në Shqipëri, ai llogaritet të jetë 26.4%. Fluksi më i madh i një eksodi në vendin tonë ishte në vitet 2014-2016, për shkak të mungesës së punës dhe përpjekjeve për një të ardhme më të mirë. Procesi i Berlinit tani shihet dhe si një mundësi për ta frenuar këtë fenomen. Mendohet se krijimi i zonës ekonomike rajonale, vendim që u mor në samitin e Triestes, do të sjellë rritje ekonomike dhe hapjen e vendeve të reja të punës, duke kontribuar pozitivisht në pengimin e eksodit të rinisë të kualifikuar të Ballkanit Perëndimor. Një tërmet me magnitud 5.2 i shkallës Richter goditi sot malin e zi në kufirin me Shqipërinë në zonën e Plavës rreth orës 11:46 minuta. Tërmeti është ndjer i fortë edhe në veri të Shqipërisë si dhe në Pej, ndërsa lëkundjet janë ndjer deri në Tiranë. Mediat malazeze thonë se për momentin nuk raportohet për dëme. Epiqendra ishte pranë Blu në malin e vizitorëve në një thellësi prej 5 kilometrash në zonën e Plavës, në kufi me Vermoshin. Qendra sismiologjike e malit të zi bën të ditur se disa goditje më të lehta janë ndjer. Në Plavë, Guci, Andrievic, Berane, Podgoric dhe qytetet të tjera në malin e zi, njerëzit kanë dalë nga banesat të frikësuar. Shefi i shërbimit të mbrojtjes dhe shpëtimit në Plavë, Mirza Medunjani, thot se tërmeti tronditi i qytetin, por tani për tani nuk ka të dhëna për dëme të mundshme, raporton Vijesti. Mëngjesi i gjeti të zbardhur nga dëbora qarqet në verilindje dhe juglindje të vendit. Dëbora arrin në mbi 10 cm në dibër dhe korp. Disa akse rrugore kalohen vetëm me zinxhir. Verilindja dhe juglindja e vendit janë përfshirë nga rreshje të dendura dëbore në orët e para të mëngjesit të së njëjtës. Në dibër temperaturat zbritën nën zero dhe ngrirja e borës së rënë në disa akse ka shkaktuar vështirësi qarkullimi. Në akset Lur Peshkopi dhe Kalaj Dodës Peshkopi ka ndaj kalimi bëhet me zinxhir. Në Bulqiz trashësia e dëborës shkon në 5 cm, ndërsa në zonat e thella si Ostren, Martanesh, Trebisht, Zerqan, Zhupens dhe Fush Bulqiz nga 15 deri në 20 cm.
Edhe i gjithë qarku juglindor i Korçës është mbuluar nga dëbora. Reshjet intensive kanë bërë që trashësia e saj të arrijë deri 25 cm në fshatin turistik të Dardhës dhe në qafën e Qarrit. Në segmentin Qaftan-Kapshtic, bora shkon nga 8 deri në 10 cm. Gjatë mëngjesit, akset Korç-Dardh, Korç-Voskopoj, Korç-Ersek kaloheshin me zinxhir. Situata u përmirësua në mesditë. 30 cm dëbor raportohen edhe nga Stobleva e Librazhdit, por nuk ka njoftime për rrugë të bllokuara. Dëbor ka rënë edhe në qytetin e Prenjasit. Ndërkohë, gjithë Europa është përfshirë nga stuhi dhe reshje dëbore. Situata kaotike janë regjistruar në Zvicër, Francë e Holand. Erërat e fuqishme të stuhisë Burgling kanë sjellë kaos në disa pjesë të Zvicrës se janë bërë shkas për daljen në një treni nga shinat pranë qytetit Lenk. 8 persona mbetën të plagosur, por ky nuk ishte aksidenti vetëm i regjistruar për shkak të motit të keq. Prej stuhisë, një shtyllë tensioni të lartë urrëzua në autostradën A1 ndërmjet Oensingen dhe Bernës. E kjo solli një zinxhir përplasjesh dhe mbylljen e plotë të rrugës për më shumë se 2 orë. Në Lucern, shpejtësia e fryrjes arriti 195 km/h, rekordi i ri që kur ka nisur këto matje më 1981. Shërbimi meteorologjik kombëtar i Zvicrës paralajmëroi erëra të fuqishme në mbar vendin, ku në mjaft segmente rrugore trafiku u paralizua thuajse krejtësisht duke i lënë qytetarët të bllokuar e një sër fluturime u anulluan. Mësohet se shumë njerëz patën probleme edhe në resortën e skive të kantonit St. Gallen. Kushtet e këqija atmosferike kanë prekur edhe pjesën tjetër të Europës. Aeroporti i Amsterdamit pati ngërçe të mëdha me fluturimet, një e pestaj të cilave u anulluan. Një person i apasionuar pas skive humbi jetën në Alpet franceze, 15 të tjerë u plagosën në pjesën tjetër të vendit. 4 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën. Për shkak të erërave të forta, autoritetet e Parisit vendosën mbylljen e kullës Eiffel. 2 vetë vdiqën kur mbitau përplas një dallë gjigande në brigjet veriore të Spanjës. Stuhia vrastare Eleonor, që ka goditur më së shumti veriun e kontinentit të vjetër, ka lënë gjithashtu pa energji elektrike me mijëra familje e ka prekur transportin. Megjithatë, përpos kaosit, këtij trilli të natyrës si detyrohet edhe spektakli vërtet i detit të mbuluar me shkum në disa brigje europiane. Acari vazhdon të bllokojë disa shtete në Amerikë. Situata e ngricave do të përkeqësohet, aq sa mediat vendase e krahasojnë të ftohtin me temperaturat në planetin Mars apo epokën e akullnajave. Në disa pjesë të Amerikës shumë shpejt do të jetë më ftohtë se në Mars, thot CNN, duke treguar kështu se me çfarë lloj ngricash përballen rajone të tëra të SBA-s, sidomos ato veri lindore ku fundjava nuk premton as pak për mirë. 13 shtete amerikane, nga Carolina e Jugut deri në Maine, janë në darën e një stuhie të dhunshme dimrore, e cila e nis kaosin e saj duke filluar nga e njëjtja. Era me fuqinë atyre të uraganit dhe një dëbor verbuese do të prekin zonat veri lindore si pasojë e sistemit të stuhisë, të drejtuar për atje pasi lëshoi një dëbor të rrallë në brigjet juglindore të vendit. Të ashtu quajturat bombogjeneza, zona ku presioni atmosferik ulet me një ritëm të frikshëm, do të rezultojnë në një ciklon bomb, fenomen ky i cili detyrohet uljes së menjëhershme të trysnisë brenda një periudhe kohe shumë të shkurtër. Pasojat kanë nisur të ndihen që tani, i ftohti acart lidhet me të paktën 12 vdekje gjatë kësaj jave në Shtetet e Bashkuara, 6 në Wisconsin, 4 në Texas, 1 në Dakotën e Veriut dhe 1 në Missouri. Senati amerikan u detyrua të anullonte një votim të rëndësishëm në mënyrë që ligjvënësit të kishin mundësinë të largoheshin përpara mbritjes së stuhisë. I pashmangshëm është në situata të tilla kaosi rrugor, por edhe ai ajror. Më shumë se 2700 fluturime të brendshme janë anulluar sipas flightaware.com. Mbi 90% e fluturimeve nga aeroporti LaGuardias në New York do të qëndrojnë në tokë dhe American Airlines pezulloi të gjitha nisjet nga Bostoni. Ndërsa Shqipëria do të mbetet jashtë rrezës së stuhive që po godasin Europën. Sinoptikanët thonë se do të ketë rreshje bore, por edhe temperatura deri në 20 gradë. Stuhia Eleonora që ka goditur Europën duke shkaktuar deri tani 3 viktima nuk e prek Shqipërinë. Përkundrazi, këto ditë janë të ngjashme me një vjeshtën në fillim të janarit, pasi gjatë gjithë kohës do të kemi kthjellime, vranësira dhe rreshje në sasi të pakta, pohon meteorologja Tanja Porja. Mesdheu dhe kryesisht mesdheu qendror apo gadishlli i Ballkanit është shumë larg ndikimit të stuhive që përfshin brigjet oqeanike. Në ditët në vazhdim, moti do të jetë pritet që pjesa tjetër e javës dhe të paktën deri të martën e javës tjetër të jemi në kushte shumë të favorshme dhe shumë komode të motit, pasi pjesa më e madhe e ditës do të jetë me mot kryesisht të kthjellët. Përsa i përket temperaturave, Porja pohon dhe ajo çfarë presim për ditët vijuese, të paktën deri të martën dhe të mërkurën e javës tjetër, pra nga data 9-10, që përmbyllet dhe 10 ditë i parë i janarit 2018,
Parashikoj që temperaturat të kenë një rritje, pritej që gjatë mëngjesit të shkojnë në vlera tipike të vjeshtës, ndërsa në mesditë ne presim të paktën të hënën dhe të martën, presim edhe 18-19 gradë Celsius, maksimalisht gjatë mesditës. Pas virozave të stinës mbërriti edhe gripi. Në Shqipëri janë regjistruar rastet e para, por sipas mjekëve këtë vit virusi që po qarkullon nuk shkakton komplikacione të rënda. Shfaqen rastet e para me grip në vendin ton. Instituti i Shëndetit Publik konfirmon se ka izoluar raste gripi, por ndryshe nga vjet, këtë vit nuk qarkullon AH3N2, i cili shkaktoi epidemi një vit më parë. Edhe në Shqipëri, ashtu si në rajonin evropian, kemi qarkullim të virusit B, i cili njihet si një virus që shkakton shpërthime epidemike masive, dhe të virusit AH1N1. Përveç virusit të gripit, në popullat po qarkullojnë shumë viroza respiratore, të cilat kanë shkaktuar edhe komplikacione. Vëm re që kemi një qarkullim krahas gripit të shumë virozave të tjera respiratore, të cilat shkaktojnë dhe shenja të tjera, përveç infeksioneve të rrugëve të frymarrjes, si rufës, kollës e tjerë, shkaktojnë edhe diare, dhimbje barku. Gjë që të cilën ne kemi parë edhe në disa rrethe të tjera, që janë shkaktuar nga infeksionet nga adenoviruset, të cilat shkaktojnë rinofaringite dhe natyrisht edhe simptoma të tjera. Ekspertët e shëndetësisë sugjerojnë përdorimin e sa më shumë lëngjeve dhe larg antibiotikëve, por nga ana tjetër rekomandojnë ende që popullata të vaksinohet. Dhe unë sërish bëj apel, jemi akoma në kohë që të kryejmë vaksinimin. Raste të rënda ka pasur natyrisht, raste të rënda me infeksione respiratore, po jo raste të rënda nga virusi gripit. Një vit më parë, për shkak të epidemisë së gripit, humbën jetën 16 persona, të cilët vuanin nga sëmundje kronike, dhe që virusi i gripit çoi në përkeqësimin e gjendjes së tyre shëndetësore. Kosova ka mbetur pa trajner për kombëtaren e saj pas largimit të Bunjakut, përpasoj ekipi nuk ka asnjë ndeshje miqësore. Nëse Shqipëria gjeti tek Norvegjia një rival të denjë për datën e lirë të FIFA-s në muajin mars, përfaqësuesja e Kosovës po endet këto javë në një gjendje letargjie mes problemeve emergjente që kërkojnë zgjidhje. I pari është trajneri i ri. Pas dorëheqjes së Albert Bunjakut për shkak të dështimit në fushatën kualifikuese të botrorit, janë përfolur shumë emra për të ulur në pankenën e Kosovës. Turku Fatih Terimi ishte në agendën e federatës, por paga e tij e lartë dhe ambicjet e mëdha të perandorit bën që të mos konsiderohej fare oferta e Federatës së Futbollit Kosovës. Një trajner me eksperiencë që u kontaktua ishte dhe Srećko Katanec. Ish futbollisti Jugosllavis mes të tjerave ka stërvitur Olympiakosin si dhe përfaqësuesit e Slovenisë dhe Maqedonisë, por nuk gjeti dot gjuhën me drejtuesit e Federatës së Kosovës. Buxheti rreth 30.000 euro në muaj gjithsesi po afron jo pak CV për trajnerin e ri. Si të mos mjaftonte kjo, Federata e Futbollit në Kosovë ende nuk ka arritur një akord për datën e lirë që FIFA ofron për miqësoret e muajit mars. Kundërshtari i mundshëm do të mbetet me gjas enigmë, ndoshta deri në javët e fundit. Këtyre problemeve i shtohet ai i stadiumit. Në impjantin Adem Jashari në Mitrovic do të luajë eliminatorët në mars, përfaqësuesja e 21 vjeçarëve kundër Azerbajxhanit dhe Gjermanisë. Stadium tjetër që plotson kriteret nuk ka në Kosovë dhe kjo do çojë ekipin me gjas drejt Loro Boriçit në Shkodër. Janë dita cari në Europë, ndaj dhe nuk është çudi që disa hajdut në Danimark zgjodhen të vidhnin vodkë, veç se pija që zgjodhen nuk është një vodkë e zakonshme. Një shishe kushton mbi $1 milion. Është ndoshta vodka më e shtrenjtë e botës dhe pronari lokali danes ku shishja e veçantë u vodh këtë të mërkur nuk gjen dot qetësi derisa ta ketë sërish në barin e tij. Atë shishe kam siguruar nga fabrika Darts, e cila krijon veturat dhe vodkat më të mira të globit. Ka qenë pjesë e koleksionit tim. Sigurisht që jam shumë i shqetësuar. Ajo ishte qershia mbi tortën e 1200 shisheve që koleksionoj, më e veçanta nga të gjitha, thot Brian Ingberg. Policia e Kopenhagenit konfirmoi se në lokalin Kafe 33 është vjedhur një shishe vodke as pak e zakonshme. Shishja, për krijimin e së cilës janë përdorur 3 kg arë dhe 3 të tjera argjend, kushton mbi €1 milion. Ajo fitoi vëmendje të madhe pasi u shfaq në serialin e famshëm televiziv amerikan House of Cards. Pamjet e kamerave të sigurisë tregojnë se si vodka ruso-baltik është grabitur nga një person i maskuar që mbante në kokë një kapele nga ato të lojtarëve të bejsbollit. Ai ka mundur të hyjë në ndërtesë pasi pjesa e saj ku ekspozoheshin shishet e rralla të vodkës ishte mbyllur për publikun. Shishja e vjedhur që zbukuruar ndër të tjera dhe me pjesë lëkure nga një makinë që pat garuar në Monte Carlo në vitin 1912.
Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, ndërkohë ju kujtoj se zhvillimet e fundit nga rajoni Vendi e Bota dhe detaje nga programet tona i gjeni në topvistchannel.tv, por mund të na ndiqni gjithashtu edhe në rrjetet sociale. Bashkë miru pafshim.